Kjo zonjë ishte e para që votoi sot në Kamës vetëm disa minuta pas hapjes zyrtare të qendrave të votimit. Kryesisht, të parët që u drejtuan kutive të votimit në këtë bastion historik të demokratëve ishin të moshuarit. Por ajo që ra në sy që në orët e para ishte numri i pakët i votuesve. Ora tani është afër 8:30. Qendrat e votimit janë hapur që në 7 të mëngjesit. Në 7. Sa ka shkuar numri i votuesve deri tani? 10 votues. Ky është realiteti. E njëjta situatë ishte edhe në bashkinë e Vorës, e cila po ashtu drejtohet aktualisht nga demokratët. Deri në mesditë numri i votuesve ishte më i vogël krahasuar me shifrat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në rang kombëtar. Në KZZ numër 26, qendrën e votimit 15-50, fraksion 0, deri në mesdit janë 99 votues. Nga sa votues që ka qendra? Nga 872 që janë total. Në qendrën e votimit numër 15-50, fraksion 0-1, deri tani nuk kemi pasur asnjë problem. Nga numri total i votuesve 747, deri tani pjesëmarrja është 75 votues. Në qendrën tonë të votimit, nga 479 votues kanë votuar 51 veta, që i bie ka 11% total. Në këtë bashki ajo që ra në sy ishte numri i madh i vëzhguesve. Por nuk kanë munguar edhe incidentet me policinë. Në një nga qendrat e votimit në KZZ numër 27 në Kamës, uniformat blu kanë kërkuar mbështetësve të Partisë Demokratike që të largoheshin nga hyrja e qendrës së votimit duke debatuar për disa minuta me ta.